Përshëndetje, përshëndetje dashurmish, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV. Mesditën e sotme do sjellim një histori, historinë e një nëne, është nëna e tre fëmijëve të mitur, quhet Pranvera Alliu, është nga Pogradeci, por është shmartuar përpara 11 viteve në një fshat të thellë të Librazhdit. Ajo ka disa muaj që është larguar nga shtëpia pasi vjerri i saj ka tentuar të abuzojë seksualisht me nusën e djalit. Një histori vërtet tronditëse. Kjo 31 vjeçare ndodhet me mua në studio dhe unë me njëherë e përshëndes. Pranvera, mirë se erdhe. Përshëndetje, Odeta. Në krah ke dhe juristen Nexhi Beqiri, përshëndetje Nexhi dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, Odeta. Do të flasim këtë mesditë për një histori të vështirë, një 31 vjeçare e cila ka rrëfyer për gazetarët e emisionit Pa Gjurmë që vjerri i saj ka tentuar 3 herë të abuzoj seksualisht dhe e ka puthur edhe me forcë. E rënd, por të marrin veten, sepse është e tronditur edhe vetë Pranvera, sa po kam mbritur në ambientet e Report TV, ne kemë përgatitur një material, një kronik, e ndjekim në këto momente dhe rikthehemi sërish në studio për të dëgjuar rrëfimin e kësaj 31 vjeçare. Tre fëmijë lihen në mëshirë të fatit, dhe një grua ndjehet e rrezikuar. Është kjo historia tronditëse që sjell në studion e emisionit Pa Gjurmë në Report Televizion një 31 vjeçare. Ajo u martua në fshatin Qukës të Librazhdit, por pas 11 viteve martesë, nëna e tre fëmijëve denoncon vjehërin e saj për ngacmim seksual. E frikësuar dhe e tronditur, nëna e tre fëmijëve vjen në program për të denoncuar këtë histori me një bashkëshort i cili në shumicën e kohës nuk ishte në shtëpi, por në emigrim. Gruaja lindi tre djem më i madhi 10 dhe më i vogli 6 vjeç. Ata jetojnë në një banesë me gjyshërit, ndërsa nëna e tyre ka 3 muaj që është larguar nga banesa. 31 vjeçarja nga Pogradeci nuk ka marrë guximin të bëjë një denoncim në polici, pasi është ndjerë e frikësuar dhe e kërcënuar nga 58 vjeçari, që ka tentuar disa herë të abuzojë seksualisht me nusën e djalit. 31 vjeçarja ka 3 muaj që nuk kontakton me fëmijët, që ditën kur u largua nga banesa, me një bashkëshort që nuk e pati kur krah, e braktisur edhe nga familjarët e saj, kjo nën ka mbetur në udhkryq. Ajo nuk mund të kthehet më në banesën ku jetoi për 11 vite me radh, nga frika se vjerri do të tentojë sërish abuzimin. Adeta, përshëndetje zonja avokata. Përshëndetje. Unë vim nga një familje bashorte unë edhe tre fëmijët e mi. Bashorte im jemi fëjuar në 2011. Kemi netur 2 muaj të fëjuar. Bas 2 muaj kam me të shtëzane me djalin e madh. A i ku, jashtë shtetit në Greqi. Po. Atje neti 6 muaj. Nuk më la telefon. Nuk fliste me mua. I ku. Pse nuk ju la një telefon që ti të komunikoje në momenti që bashkëshorti juaj ishte në emigracion? A ishte në Greqi, në Athinë, mos bëhes, mos gaboj, nuk më la telefon. Dhe shë Pranvera, që edhe të qetësohesh paksa, unë e kuptoj që ti e ke shumë të vështirë të rrëfesh atë që të ka ndodhu në familjen e bashkëshorti dhe është e rëndë. Vjeri të tentoj, të abuzoj seksualisht ndaj nusës së djalit. Tre herë. Kur ka ndodhur kjo gjë? Kjo gjë ka ndodhur në 20 tetor. Të vitit që lan pas? Po. Ju jetoni në një familje bashk? Unë kam qenë e ndarë, po në një mules, me dhomë kam qenë. A, në të njëtën qati, por keni qenë të ndarë, ju në dhomë vete, ndërsa vjerin me... Në dhomë, në shpit. Në shpit, me kë jeton të vjeri? Me kunatën e vogël dhe me vjerën. Dhe me vjerën, po. Me vajzën dhe me nusën. Me vjerën dhe nuse kunatët. E, nusja e djali tjetër, e kuptoj. Po, që ndodhi në 20 orë? Ka ndodhi në 20 orë, unë jam larguar nga shpia. Ka ndodhi diku nga orë data 16. 16 orë? Tetor. Po. Lekë që të qëndë bashkërë të imi, të qëndë në emër të mamit vetë. Në kuptan? Po. Unë dhe një, me fjalë një pala kletet blia, ose me një bluze për vetën time, doja kërkoja lekët familjes të tia. Vjerës dhe vjerit. Dhe pse isha ndarë, a i qonde lekët në emërit vjerës time.
Po pse nuk ishte besim tek ju? Nuk ishte besim. Jo, thoshte, ti i prish me tjera, thoshte. Si ka mundësi që i këndetu 11 vjetë me atë në momentin që a i s'ka pasur besim tek ju? Nuk ka patur farë besim tek unë. A i ka ishen shumë i ftohë. Por du ma tërgohë gjithë raportin që ke pasur me bashkëshorti në këto 11 vite, por përshëndrohemi pikrisht tek... Po, tek vjerin. Vjeri i cili në filim të muajtë e torë. Unë nuk isha mjetë për fëmijët a ditë edhe i kam kërë... Jo, dhe ikte në dhigjat dhe më tha... Shiko, tha, që farë rëshime është të dua, nuk të dua në shpi, tha, të tja plekët shko me rëshime. Shikova që kisha që nuk isha në shpi, do mirë një mjetë për fëmijët se jemi në fshatë dhe normale bukën e bëjmë vetë. E kuftoj, po? Dhe do mëra karocën unë dhe po i kja në të dyqane. Ato ishte të shpiterea. Unë mendova se ka folë me djalin e vetë në momentin që më thire. Tha mu, ajde pak, vajta. Ku vajte, të shtëpia ere? Të shtëpia ere. Që nuk ishte njëri aty brënda? Nuk ishte njëri farë. Po, ishte një banes që po ndërtoj dhe... Një banes, po. Ajo është banesa jonë. E qartë. Edhe aty yra, i tha shumë po babi, i tha shumë si është ma beti. Tha, unë kam një javë, tha pa bërgjë, tha. Si i betë, tha. Plus, edhe fjallën që ashtu nuk po ta them plot. Me fjallë, si i betë, se edhe kjo imi është gjunaf. Nuk i thot nusës djallit atë mënyrë. E të me është me zonja në gjithë. I kam thënë. Sa vjeqë është vjeri juaj? Dhe 58 në mos gaboj, se nuk ka dalë në pension. 58, i cili ka thënë kam një avë që nuk kam kryer marrëdhënie me bashkëshortin? E kam ngruan sëmur, ka thënë, nuk kam bërë gjë, kam një javë. Kam thënë, babi, a jenë të rezit që a jetë duke thënë? Ti vazhdoj t'i thoshe akoma babi? Babi, akoma. I kam thënë, a jenë të rezit që a jetë duke thënë të kam në vend babi, të thërasë babi, nuk të thërasë. E mërë tjetër, thash. Në atë moment e odeta, për mua ka qenë një dramë, jo dramë, po dramë që nuk e imagjinoj dot. Fëmit lunjë. Ushtroj dhunë? Fëmit lunjën. Aty dhe... Lojnë gjupat me fjalla, fëmi. Nuk kam dashër jetën time kur vjerë im kishtë shtrua robet, gjupat e fëmive të mi, kishtë shtru në dhomë dhe më tha, unë e kam bërë vendin gati, tha, si do betë. Të merë. Më kupton? Unë e kam bërë vendin gati, tha, si do betë, tha. I thash, folë dhe njerë të bënë, dujerë, thash unë, a jenë të rezit që a jetë duke thënë? Në qëfë se je, me të meta më thuaj, thash. Që a jetë duke thënë, thash. Kur më ka kapur për mezi dhe më ka puth në buzë dhe në gjoks, mua më kërën qjeve për sipra. Më kërën qjeve për sipra, i kam dhënë të shtyrë, o dejta më bëse, i kam dhënë të shtyrë, i kam ratë të karocën, dhe kam ikë në dyqan të mirë një ushime për fëmit, kam ikë kur dyke shërë. Nuk e di, për mua ka ishen një dronë. A ju shtroj dhënë dhe tentoj, ju tentoj, po ju puthi me zorë. Po, po, po. Por nuk arriti të kryen të mardhënje seksuale me ju. Jo, sepse nuk e lash. Ju u larguat, e shtyt me forcë dhe... E shtyva me forcë dhe i thash ikë, se po na pa kunata e madhe, se kishte shpin poshtë, po na pa, merita, thash. Se, dhafi hapet. Tha mua, tha, po e hape dhe fjallën, tha, vetëm ti dhe hapësht, tha, asë njeri nuk dhe hapë. Thash unë, nuk ti nuk jenë të rëzi, thash unë. Nuk hapet godë, nëse djallit, thash unë, në këtë mënyrë, thash unë, jo, në këtë mënyrë, thash unë, po s'ka mënyrë, thash unë, të abuzosh minusën e djallit të në, thash unë. Atere shiku, i këpër dy javë në dhigjat. U lërguan nga shpia. U lërguan nga shpia. Kam qenë dy javë, sytë e minë nuk janë farë me lotë. Nuk janë farë. Më ka parë kunate vogël, nëse kunatit, dhe më ka thënë, pranë vera ti e ke ditë shka, po më thuaj qëfar ke. I thash, e kam ditë shka, thash, për të patur, thash, unë po nuk e të regoj, më vjen tërp, thash, prej dhe ta të regoj. Se nuk kërkove ndim, se nuk bërë një denoncim në polici? O deta më vjen dhe tërp, se nuk kam bërë denoncim në familje. Të vjen dhe tërp të... Unë e kam babajnë,
Babajnë ti me njetë gjithë, po gradeci dhe librashti që babaj kam. Jo, për që ta ndërruar unë. Jo, e kuptoj, mate që të ndodhi ti më duke konceptoje dot, të kërkoje ndima apo të denoncoje në polici. Unë e kam denoncuar në polici, e kam denoncuar, dhe policia më ka thënë, për hadër të atyre fëmijëve që i ke syje, në qofë se ti do që unë të ndimoj të marrësh fëmijët, më hoje, dhe që të ndimosh, të ndimojmë si polici të marrësh fëmijët e tu. E për kjo është një skandal nëse se ekziston këtu në polici. Mos denonco, nëse ndodh kështu. Jo, në çkuptim se ndoshta dhe ju nuk u shprehët qartë. E para njerë, më falo dhe të qëndërë. Po, pa tjetër zonja Nexhi. Ju kishit kuptuar gjë, se nuk, ajo nuk ndodhë një ditë me djerë, dhe kështu. Dhe ju kishit kuptuar gjë nga reagimi. Kjo ishte i ra e fundit që a i tentoj? Jo, jo, ishte i ra e fundit. Ka më histori. Ka më histori. Ta dëgjojmë zonja Nexhi. Ta themi që pësi ndodhi, ju pse hytë në atë shpi. E thëriti për t'i dhënë për ushimet. Që 300 lekët. Po kjo nuk jeton të në atë shpi. Ishte një shpi që po ndërtojt. Ishte bosh. Aty ishte. Gjupat e fëmijëve pse ishin aty? Gjupat e fëmijëve ishin sepse fëmijët luin aty. Dhe i lën aty. Dhe i lën aty. I lën aty, po. Ju kur ju thirrni në atë shpi, pse hyt në atë shpi, në qoftë se ishte bosh? Unë mendova sepse ai ka folur me djalin e vet. Po. Kështu di çai ka thonë ndonjë gjë. Edhe do hynte në një shtëpi tjetër, do hynte në shtëpinë bosh për të bërë bisedën? Unë ish, jo, jo, me fjalën e mendova që ai ka fol, edhe më thirrë për të komunikuar diçka zonja Nexhi. Komunikuar diçka pse në një shtëpi tjetër që mos e dëgjoni familjarët e tjerë. Jo, ai ishte shtëpi në ndërtim, në oborre kanë. Ajo shtëpia ka qenë shtëpia jonë. E imja dhe ishë bashkëshorte e qartë. Më thret, pse duhet më thrasi në një ambient që është veç në të tjerë? A i thiri në një ambient që do ndesi e sitë për të më shfrëzuar mua. Po mirë, qëllimi e kupton, po ju nuk e menduat që ky ishte një kurth, që pse më thret pikërisht në një ambient që është bosh atë? Unë jam aqe drejt, sepse drejtësia mua më ka hedhë poshtë gjithmonë. Se shkurën të dëgjojmë rëfimin, e dëgjojmë rëfimin. Kjo, si vazhdojnë historia, ndodhi kjo gjë, ti e largove, a i iku në ligja, u këthyë nga ligja. Po, në momentë që a i dekte në ligja, më thanë darkët. Po, qëfar të thanë? Kur vajtë të dobinë dhe gjumë se flenë në katin e parë, më thanë të akoemi mas dy javësh tha, kur dhinë nga ligja. Ti kishe frik nga virë jotë? Kam patu frik, dhe unë atë shpi kam jetur 11 vite me frik, jo pa frik. A i të thanë pas dy javë do të akoemi. Ti qëfar bëre në këto dy javë? Ti vetëm qaje, nuk të regove në familje? Qava dhe kam qenë shumë e stresuar. Erdi nga ligja? Erdi nga ligja. Qëfar ndodhi? Erdi nga ligja, ditën e parë, më tha, kemi qenë aty për jashtë, në borë, dhe më ka thënë, ty dhomi, tha ta oj që i djalim, thënë, do t'japë, tha, sa lek të kërkosh, thënë, që ti të vësh dhamin për para. Këta komunikojnë mes familjarve, apo prapë sa ishtë vetëm? Jo, vetëm ne dy kemi qenë. A i të thëriste në ambjendet të tila, apo ta tha në shpi? Kemi qenë në borë, a i nuk fëllit që, a i se kishte njërë, se jo, a i nuk do të ndenë të adin dhe fare. E qartë. A i ka qenë shumë, po. A i për mua, a i nuk ka qenë prindë. Jo, me këtë që u ka bërju, normalisht nuk ka qenë prindë. Por, qëfar ndodhi? A i tha du t'u japë disa para që ju të mereni me gojën, po? Që ti të merësh me gojën. Por, në një kusht. Qëfar kusht i të vendosi? Që si e si që a i boshe, që unë boshe pronë e tia. Më kupton. Pra, ju arritë ta kuptoni, që qëfar që dhime shkishte... E kuptova dhe i thash, a dhëmin, dhe voj djali jo të thashun, jo të ti thashun, se ti nuk je burim, thashun. Si nuk e tërpë e ta thuash këtë fjallë, thash. Thashën, pasaj, thashën, ty të krasoj se babajnë tim, thashën, dhe jo se ti është plona ime. Në këtë kohë që ti, jo vetëm e kuptove, për a i tentoj të abuzonte seksualisht me ju, a fole me bashkëshortin që kishe në Greqi, dhe a të regove gjithë e episod? Bashkëshortin im ka qenë i marë. Ka qenë i marë, jo në Greqi, po, në i marë, a i punonte në i marë, në jukë të Shqipërisë. Bashorte i mua nuk më pati lënë telefon. Nuk më pati lënë telefon ato momente, nuk isha telefon fare, sepse unë po të kisha telefon, unë dhe e filmoja, dhe e boja publike, edhe më shumë, po nuk isha telefon. A i telefon mua më ka prishur gjithë historinë dhe punë. Por pse nuk ju linte bashkëshorti një telefon? Si komunikoje ti me burin kura i ishte në i marë dhe punate? Burin nuk fliste fare me mua.
Pse, çfarë, ju nuk kishit marrëdhënie të mira? Jo, fare. Po si rrjeti në atë shtëpi? Çfarë kishte ndodhur me teje dhe burrit, që të kuptojmë edhe marrëdhënien? Ai në atë shtëpi thot jo, ti më tradhton me tjerët, ti ke vajt me tjerët, ti e prish lekun me tjerët, ti ke pirë drogë, ke pirë ashash, këto gjërat. Ndërkohë që ti je nëna e tre fëmijëve të mi. Jo, unë jam nëna e tre fëmijëve dhe unë e di gjithë librazh dhe e di gjithë pogradecës sa unë kam vëtur me ata fëmijë, sepse fëmijët e mi janë vit mas viti. Unë ata fëmijë kam rritur, ç'më kanë dhënë në robe të tjerët që i kam rritur. Rambera, që ta kuptojmë qartë historinë, sepse 11 vite martesë dhe bashkëshorti gjithnjë të ka akuzuar se e ke tradhtuar. Po, ai s'kishte besim dhe paratë ja dërgonte nënës. Nënës e tregonte. Një marrëdhënie që unë nuk e kuptoj se si ke qëndruar ti 11 vite. Ta dëgjoj me detaje si e njohur ti me bashkëshortin tënd. Bashkëshortin tim. Dhe zonjani që ndry në çdo moment që shikoni të arsyeshme për ta sqaruar këtë histori. Me bashkëshortin tim ka ndryr një shoku i babit tim edhe halla ime që kam në Qubus. Po. Atëherë është ka ai është sjellur shumë mirë. Ju keni qenë 21 vjeç në atë kohë kur jeni. Kur kam lindu, po, 20 vjeç kam qenë kur kam lindu djalin e madh. 20 vjeç, po? Ai ka qenë shumë njëri i mirë si bashkëshort. Po. Që kur ka ikur në Imar, që punon në një hotel, që atëherësh, jeta ime është kthy për mys. Pse? Është kthy për mys, sepse... Sepse ai ka shkuar të punoj të nxirit të ardhura. Dakord. Por çfarë ndodhi që ti... Dakord, por... Një femër ka nevoj të komunikoj, të jetë pranë bashkëshortit. Absolutisht, absolutisht. Si unë dhe fëmijët ka nevoj për babajnë e tyre, ajo ditë ai nuk do të në ta dinë dhe fara, ai dhe me fëmijët e ti nuk parashfliste. Pra, ai u martua, të la shtatë zënë, po. Ti u bërën e tre fëmijëve, ai vinte vetëm dy herë në vit, dhe ti rrje me vjerin dhe vjerën. Dhe më pas po. Do të ajo që është një skandal, që vjerit e në tonë... Deta, unë nuk e kam djerë një vetë, njerë vetëm se jam artur në atë familje. Sepse jeta ime ka i qenë shumë vetëm se sa me bashkëshortin tim. Nuk e ndje vetën që jam artur me atë njëri. Sepse jeta ime ka i qenë shumë lotë në sy se sa... Po kura i vinte, ti nuk mundoshe të flisje... O deta, ai nuk rinte me mua. Ai vetëm për të fletur në dhomë vinte, ai edhe kur vinte, ai as bukë thonë dhe me mua asë në gjë, ai rinde me teatrin në Tiemën. Ai vetëm për gjumë vinte. Unë nuk ma i mend kem dal njerë me atë njëri të pi një kafe se gjithë shoqet e mija, ose të haj, lërë të haj në drek të arroj unë, po të pi një kafe njërë me atë burë. Janë gjinë, për marë ishte për detës, një pjesë e mire, femrave shqiptare që jetojnë në zona rurale, kështu e kanë jetën. Nuk është vetëm pranvera që po dëgjojmë, për post skandalit të madh që u bëi të pamundrën. Mes ditën e sotme, si quhet vjerri juaj? Selim Aliu. Selim Aliu. Aliu po. Do bëjmë pamundrën që ta kemi atë sot në program. Po, ju keni plotësisht të drejtë kur thoni që ka pafund gra shqiptare që kanë fatin e zonës. Si pranvera. Si pranvera që është sot në studio. Ne që kemi bërë një tjetër, ose si thuash kemi tjetër ide për jetën, na duket ndonjëherë dhe shumë çudi që ndodhin kaq shumë fenomene. Por natyrisht në një çift ku mungon dashuria, që ato fëmijë rrezik nuk i keni planifikuar, po domethënë ka ndodhur. Ka ndodhur. Domethënë ka ndodhur, kanë ardhur fëmijët, po që s'kan diskutuar kur ndonjëherë se ç'a do bëjnë me jetën e tyre, ç'a do bëjnë me tre fëmijët e tyre etj. Pra në këto kushte, edhe vjerrit i është hapur... Tu do ndalim, kjo është të merë. Edhe vjerrit i është hapur oreksi, i është hapur sytë, për të bërë, ato për të shfaqur atë perversitet, për të guxuar që ndaj nusës së djalit të bëjë një veprim të tillë. Nuk e di deri ku shkon e vërteta, por unë u revoltova që në fillim, sepse brenda një familje, edhe pranvera mund të shikonte se ishte marrëdhënia. Në kuptimin. So, për shkak të mënyrës si kanë jetuar, për shkak të arsimit, do t'i kuptosh të gjitha. Odeta, jemi në vitin 2022. Ne mund të jemi dhe në vitin 2032, por nëse nuk arsimosh dhe nuk zhollosh, për mua është një lloj. Por ama, vajzat shqiptare, gratë shqiptare,
sot kanë mundësira, sepse ne flasim në për televizione, diskutojmë, apo dhe me një shoqe, ndoshta se keke një shoqe tamam aty ku jeton, pra diskutojnë gjërat që ku shikon, që tendenca e kësaj familje, është, do më thënë, perversitet, është munges respekti, munges dashurie, munges vëmëndje, munges jetë bashkëshortore, nuk e arsye pse rrinë. Nuk e arsye pse rrinë. Gjose dikur nuk ishe do të një banes ku të fuse kokën, sepse përcaktoj dhe ku do jetoje në cini qytet. Sot mund të marrësh fëmijët, të bësh një proces divorci, të marrësh një shtëpi me qira dhe me punën që bën, edhe pa shumë lek, sepse në rreth e ka një kosto jetese edhe pak më të vogël, me qukës, libraz, është pak më lirë, edhe mënyra jetese, kosto jetese është më ulët, dhe të mund të shkëputesh, dhe më thënë të parandalosh një farë mënyre, ato veprime ekstreme, që ndonjëherë mendja e njeriu nuk shkon deri atje. Në këtë kuptime kam fjallin që të mundet, dhe më thënë, sepse pranvera është rrenë mosh, nuk është e vjetër. 31 jam. 31 vjeqe. Dhe më thënë që ose zgudzon kur jetë 30 vjeqe. Kur do guzosh, kur shkon 60? E vërtet. Dhe më thënë, ka caj gjëra që duhet si tu është të furmëzonin raste që dalin në për televizione. Ku të regojnë dhe gudzim, edhe kuraj, të mund të frimëzojnë dhe gratë të tjera të cilat janë në kushës si këto që të regojnë pranvera. Unë vurajsh në sikletë, momenti kuraj o rëfeu, se si vjeri saj e kishtë thëritur në një shtëpi dhe qëfar i kishtë komunikuar, është jo e rëndë, por të vëzhduart në kokë. Sëse e ka parë që dhe ndoshta pranvera është i natyrë e mbyllë, nga që i ka rënë një hal i tillë, dhe ai do ta ngushëllonte. Dhe në vend që ai të ishte mbështetje, jo, ai ka shfrytzuar gjendjen e pranverë. Unë e kam menduar që është një grua që vuan mungesën e burrit, ka tre fëmijë, ka kaq shumë angazhime, është e vrarë shpirtërisht dhe ai dhe me këtë ka abuzuar. Domethënë veprimi i tij i ka përzën kufit e gjithçka që mundet ta mendosh. Pse? Sepse ka shfrytzuar gjithçka ke pranvera. Ka shfrytzuar moshën. Faktin që është brenda mureve të shtëpisë, faktin që ndonjëherë gratë të tilla zguxojnë se i vjen turp, dhe tha, ruaj. Mora do të guximi të denoncoja, më vjen turp. Faktin që është rënuar shpirtërisht, që domethënë të gjitha hallat e veta e kanë ulur moralisht, sa ndonjëherë s'ka fuqi edhe ti thoj, edhe ti jap një shtym kështu pam, që ndoshta bie mbrapa ai, kështu edhe e merr një mësim për të rjetër. Pra ai e ka shfrytzuar në mënyrë të shumëmanshme. Prandaj dhe dënimi për këtë raste është shumë herë më i rëndë. Unë mora vesh informacion të paktën që vjeri juaj është akuzuar dhe nga një vajzë tjetër në fshat që ka tentuar të abuzojë dhe me një vajzë tjetër në fshat. Edhe në shtetin grek. Po, kështu thon. E dashur pranvera, kjo ishte hera e parë apo e fundit? Se më the ka tentuar 3 herë. Dy herë të tjera kur kanë ndodhur që vjeri Era parë ka qënë, që më thiri. Po, sa pe tërgove atë episod. Sa e tërgove. Ndërsa hera e dytë? Era e dytë ka qënë kjo që më puthë, se kanë qënë dyërë të bërë bashka, më kupton? Jo, në të njëti moment. Në të njëti moment ka ndodhur e gjithë. Po, mirë, ajo i ndanë. Në të njëti moment. Kurse era e tretë ka qënë masë sa erdhë nga ligjët. Dhe qëfar ndodhi pasi erdhi nga ligjët, se aty e lam bisedën? Ai erdhi? Basë erdhe nga ligjët... Ishin të dy burë e grua ka në ligjë? Apo vetëm aji? Po, të dy burë e grua. Se s'kemi kalu ke ana që... E qartë. E vjerës që qëfar pozicioni ka në atë familje dhe qëfar mardhënë është ka... A di gjë vjera për këtë që ka ndodhur? Vjera ime... Më detyrovi që t'ja të regoja, por... Nuk e besa. Në fund fare më tha... Kujdes se mos bësh se limin me lafë. Aty e mbylla gojën dhe... Pra e të detyroj që ti ti të regoje? Po, dhe i thash vetës, stop, nuk dhe e të regoj. Vjera si jo një, kur. Atyre, e dashu pranvera, Selimi erdi nga ligja, pas dy jave. Po. Qëfar ndodhi? Që ju i qua një hera e tre që a i tentoj me ju? Hera e tret, ka qënë me fjalë, nuk mund të thuash nusës të shunit, Sa lek do ti, ti është dashnorja ime. Të ka thënë dhe këtë fjallë? Po, e thënë është ajo dita. Dersa të thotë, sa lek do ti, që ne ta bëjmë njërë bashkë, qërë do moti? E thënë është. Ua, e të mërshme. E thënë është. Puna tjetër, është e thënë. Do ikin, ka qenë e mërkurë, në darket. Do ikin esë në pazar. A do vishë të bleshë robe?
Pra i po të joshtë në i farë mënyre, të të blinte roba, të të blinte dhëmbët. Bile, nuk e thamë, a do bleshtë robe të mremqme? A i thuet nusës të vlatit, a do bleshtë robe të mremqme? Pse robe të mija do bleja e? Qa do moti nga e familje? Në momentin që ti... Dersa unë të e mendova mua për më dilë të truri. U largove. U largove. Dhe më thënë, bëri një rrug tjetër, një zile tjetër të largohet më mirë nga ajo shtëpi. U largove. Por nuk e mendove të flisje me prindit e tu, të kërkoj e ndim, për kjo situata ka ishtërën, dhe ke bërë shumë mirë që i larguar. Nëse kjo histori është kështu si shti e tregon, ke bërë gjën e dur që i larguar, por aman mos haro, ke lënë tre fëmija atje të mitur. Kjo është e gjitha historia që unë kam ardhë sot këtu. A i kelem të këvjeri? I kalem atje dhe është larguar. Pa, ja shikota një. Po, po, zë janë e që. Ne në ka rënë rasti që kemi diskutuar rastet të tjela. Edhe prandaj dhe ndo njërë, do më thënë, pse nuk digjojnë thelbin asaj që trajtohet në një emision. Nuk do tjetë kuriozitet për njerëzit që thjesht të marrin vesh çka ka ndodhur diku. Po rasti kur shpjegohet bën për të nxjerrë mësime, sepse e shikon, ne trajtojmë një rast në Lushnjë, na del një në librazh, na del një në Kukës, një dibër, ç'sta ka skemi parë, e vërtet. Kur vin njerëz që gjejnë derën më të përshtatshme për ta thënë problemin e tyre në media, sepse ndonjëherë nuk kanë fuqi, nuk kanë mbështetje, nuk kanë kurajë që t'i bëjnë vetë ato gjëra. Ndërkohë që ndodhi kjo gjë, gjëja më e parë është denoncimi në polici. Por, domethënë situash dhunën. Edhe fizike, është ushtruar dhe fizike nda ju? Për mardhënje seksuale me dhunë, ose... Tentimin, po, që ka tentuar. Tentuar e tjerë. Dhe në qofë se, më thënë, situash nuk arrinë të gudzosh këshu me njëherë, gjë me parë është kërko urdhën mbrojtje në gjykatë. Shko me njëherë në polici, të rëgoj histori dhe kërko urdhën mbrojtje. Dhe me vendimin e vjetorit të vitit 2020, tani nuk del kjo nga shpia. Por gjykata me një urdhër mbrojtje, urdhër të me një hershëm, edhe e nxjerë dhunuesin nga shpia, pikërisht vjerri, sepse ai e ka tentuar, ai situash i ka bërë presion, dhe kjo është dhunë psikologjike edhe dhunë seksuale, sepse e ka si putur me zorë, po. Do më thënë, e vërtetohen elementët e dhunë seksuale, atëhere, atë e heqin direkt nga shpia, e qojnë diku, e sistemojnë, ose a i është i detyruar të japi një adresë, e vënë në terapi për situash të shkuputur nga kjo lloj situash perversiteti e tjerë e tjerë, dhe kjo rri me fëmijët në shtëpi. A i nuk i afrohet 500 metra si afrohet dot, sepse kjo në qofë se i afrohet, shtëpis ku jeton, lajmëron me njerë policin dhe a i arrestohet dhe dënohet derin 2 vjet, ose në qofë se përsërit pasaj derin 5 vjet e tjerë e tjerë. Pra shteti, sepse në shtetin i kemi për të na mbrojtur, për të mbrojtur të liri dhe të drejta tona. Atere, gjdo grua shqiptare, gjdo vajzë shqiptare, nuk ka pse të ndjejtë situash e pa fuqishme në si në rasin që të rëgoj pranvera. Shko direkt në polici, denoncoje dhe a i të dalin nga shpia dhe pranvera me tre fëmijët të rinte në dhomën e vetë, në atë salonin guzhinën e vetë, edhe me tre fëmijët e vetë. Do me thonë, tani pranvera, në vënd që të dilte fituese nga kjo histori, në kuptimin që e drejtët e saj të mos zvazhdoheshin, të cënoheshin, nga vjeri vetë, apo dhe nga bashorti vetë, me të cili nuk e di pse jeton dhe nuk bën një zgjidhje martese e tjerë, por, do me thonë, kjo tani është kjo që duhet të bëjt të gjitha përçapjet, të gjitha veprimet juridike, të gjitha situash denoncimet e dura, përpjekjet e dura, deri sa të realizoj që të mundet të marri fëmijët edhe të jetoj e qetë me fëmijët e vetë. Pra, e shikon se e ka përshtjelluar një munges, situash guximi, një munges diturie, një munges qytetarie, një munges, situash vëmendje ndaj ligjeve që shpjegohen, e ka bërë që në vend që të dilte humbës ai, del humbës pranvera. Do më thonë, a i vazhdo normalisht jeton në shtëpinë vetë, rehat, pa u cënuar, asnjë lloj drejte, kurse pranvera detyrohet që çdo ditë të derdhë lot për tre fëmijë që kalon atje, që nuk i takon dot, sepse do shkojë dot atë dhe vjen në vjen, e tjerë më radh. Dhe një burr që nuk i intereson fare, dhe që ma merë mëndja s'ka marë mundimin që të marë në telefon dhe të diskutoj këto gjëra. Po e ka quajtur ti mirëqen që shqyqyr që u largove, edhe tani u vazhdoj me kalamajtëve. Tani, në momentin që ti e dashu pranvera u largove nga shtëpia, në datë 28, në momentin që vjeri të kërkoj të të blinte dhe të të joshte me roba, ti u largove dhe ndosë të jepje fund kësaj gjëje dhe
zgjodhi një rrugë, ndoshta nuk është e duhur, por u largove. Dhe e kuptoi situatën në cilën ke qenë dhe ke marrë çantën dhe ke vrapuruar, ke ecur me vrap dhe ke dal nga ajo shtëpi. Por me bashkëshorti, nga tetori, 20 tetori dhe deri më sot, që jemi në fillim të këtij shkurti, a ke komunikuar? Me bashkëshortin i kam shkruar në internet, ja kam shpjeguar historinë si ka qenë. Bili më tha, hajde në i marë të flasim, i thash, unë në qëpë se do vinë në i marë do marë ose babin tim, ose vëdhajnë tim, ose dajën tim, vetëm unë nuk mund vinë. Jo, tha, në qëpë se ti do vish vetëm. Unë vetëm nuk i shkoja, sepse nuk i dje se qarë... Kishe frikë? Në ato momente nuk dje se qarë bëhet, nuk i vajta. I thash, hajde, ti apam dresën ku jetoj, dhe hajde. Mos ki frikë, se njëri nuk të ngacmën, unë jam vetëm. Unë kuptoj që ti, momenti që të ndodhi ajo gjë me Vjerin, që është shumë e rëndë, dhe forma se ti e tregove në këtë transmetim live, Vjera e kuptoj që ti ishe mërzitur. E kuptoj sepse i tha kunata e vogël, nuk se kunatit. Çfarë i tha? Sepse më shifte që unë çdo ditë qaja, dhe më tha, nuk se kunatit më tha, Vera tha ti e ke, pranë Vera se Vera më shkur. Pranë Vera tha ti e ke diçka, tha po nuk më tregon, nuk se kunatit. Dhe shumë për të patur e kam ditë që ka, thash shumë, por nuk është për të reguar, thash. Të betohem për kokën e djali, thaj që nuk të regoj, thaj do metet sekret një disnish. Të lutëm, thash, më lerë që të thëmë, thash shumë, dhe nuk të thëmë, thash shumë, asë të jasë një rrivë. Mirë, thamë, basë 10 ditë që e rrdi Vjera, Po, nga Ligja, po. Nga Ligja t'i tha Vjera, s'ta... Pranë Vera nuk është shofë mirë, tha. Nuk është shofë mirë, tha. Kemi qënë të treja, do një... Si e si që të dyja... Të zbulonin. Të më zbulonin edhe... Si e si që ta të regoja të vërtetën. A e të regove këtë të vërtet Vjerës? Në fund fare ditën tjetër, jo, a ditë jo, në fund fare ditën tjetër erdhi Vjera me gjithë Vjerin në dhomë time dhe më tha. Pranë Vjera tha se mos bësh Selimin me dhafe, tha. Më kuptan andeta. Jo, unë të kuptoj, po ti qëfar dyshon që ajo kishte folur me bashkëshorti dhe ndoshta Vjeri mund t'i ke treguar diçka që a erdhi dhe të lak të porosi që mos e bëj Selimin me lafe? Jo, kjo tha vetë. Se mos e bërë Selimin me dhafe, o se sa e nuk e dinde se ju qëfar kishit, qëfar ju kishtë ndodhë, se asa ishtu i mëndjat e Selimi. Vjera im ka 3 vjetë që nuk vjenë në familjen ti ma. Dhe pse unë jam nëse djali ti, po a i ka 3 vjetë. Do më dëna, a i ka ditu në i famnur e konflikti që ti ke pasur me Vjerin? Nuk vjenë, sepse jo ajo bën majgji, jo ajo kështu. Në familje të baba jote, në najua e kemi fjallë? Jo, jo, në familje... Të dhoma juaj? Të dhoma ime. Ka 3 vjetë që aja asë kafen se pinga unë asë një gjë. Unë që vëse isha që unë bëja ma i gjë, unë këtheja burën tim asë vetës time. Po ato gjora nuk e egzistojnë kur. Dhe nuk e egzistojnë? Nuk e egzistojnë, që mos mani shpresa kota ato gjora, se nuk e egzistojnë. Dhe qëfar ju tha? Dhe momenti që Vjera ju tha, mos e bëj Selimin me... Me dhafe. Me fjalë, po? Mirë thash, dakord thash. Ti nuk fole? Nuk fole. Pra, këtë të vërteti nuk ja ke treguar askujt? Ti për herë të parë po e bëmë publike në një studio? Këtu. Kjo është herë e parë dhe... Herë e parë ka qenë në polici. Që ke bërë denoncimi. Që ke bërë denoncimi dhe proqe. Vetë pas pak, do më flasësh dhe për denoncimi në polici dhe qëfar ndodhi. Dhe do bëjmë të pamundur në zonja Nexhi që të kemi dhe zërin e Selimit. Edhe njërë mbi emrin e Vjerit? Aliu. Selim Aliu. Vetëm pas pak do bëjmë të pamundur. Reklama dhe rikthehemi. Jemi rikëthyrë në pjesën e dy të dashurmiq, jam e një 31 vjeqare me Pranë Vera Aliun e cila porofeni jetën e saj dhe skandalin. Kutetorin e vitit kaluar, ajo mësak të Vjeri saj të ndoi të abuzonte seksualisht me nusën e djalit. E dashur Pranë Vera, gjatë kohës reklamave, po nga të rgojë së bashku me zënjë Nexhi që a i të ka dhunuar dhe fizikisht? Po. Qëfar ndodhë dhe si ndodhë, nga i të rgojë këtë episod? Një nëmë dhe i këshëlloj fëmijët dhe i mësoj. Dhe ndoshtë të dëngre zërin, po jo me dhunë, me fjallë. Por nuk ka të drejt Vjera im të ujë në dhomë dhe të turët në karike. Në sytë të fëmive.
Sidomos djali i madh është ndërruar dy herë i ka thënë gjyshit, çfarë je duke bërë? Çfarë je duke bërë, i ka thënë. Dhe në momentin që vjera dhe vjera im kanë ikur, më kanë kapur për qafë të tre fëmijët dhe qanin me mua. Në dhomën time. Ju keni kaluar momente të tetë vështira. Kam kaluar shumë. Në këto 11 vite e martesë, bashkëshorti asnjëherë nuk të ka besuar dhe kur ti i ke treguar episode të ndryshme apo edhe pse nuk jetoje me atë, asnjëherë nuk mendove që të kërkoje divorc në këto 11 vite? Kam menduar se bashkëshorti im do kthehet dhe do kthehej me ndjenjë mas fëmijëve dhe mas meje. Por ai sa më shumë vinte, më shumë largoshëm. Më shumë largoshë sepse mante vesh prindrit e tua. Jo, në fakt 11 vite martesë, të takosh takosh nusën dy herë në vit, nuk ka dashuri për mua zonja Nexhi. Një herë vinte në maj, një herë vinte në shtator. Gjithmonë ka qenë shumë i larguar dhe kur ishte puna për të folur me fëmijët i shkruaja unë. Fol me fëmijët se janë fëmijët e vegjël e gjunaf. E gjunaf për fëmijët. Pranverëm. Po, zonë. E ke menduar ndonjëherë që mund të ketë njëri tjetër ai në jetën e vet? Ai në një hotel që punon ai dhe ndoshta sepse atje në hotel ka lloj-lloj. Kam, jo se kam frikë, pa jam e bindur që po, sepse me ato pastruese që ai punon atje. Atyre, duke ditur dhe këtë gjë, dhe gjithë situatën që kishën familjen e burit, marrëdhënë me vjerrin, qëndrimin e ti, e ke parë që ka tentuar që të kryej marrëdhënie me të, me juve. Pse nuk e guxuar që të bësh një zgjidhje martese? Kujt i duhet një martese e tillë që nuk ka funksionin për cilën krijohet? Zonja avokate, unë kam tentuar të largohem 3 herë nga familja. Dhe nuk e mohoj. Po? Jam larguar 3 herë nga familja. E bashkëshortit? E bashkëshortit, erë në parë kam vajtu të 20 e mi. Po? Dhe më ka marrë babi dhe mami dhe vëlla i dytë më ka të shumë prap atje. A bimi njës dhe në familje? Dhe... Jo, do themi një gjithë tjetër shumë. Erë e dytë ka shënë. Pse ndodhi erë në parë që vendosit të largoheshe nga familja? Sepse gjithmonë ka qenë vjera im kundra familjes time. Ai, o i këti nga shpia, më nuk je për neve... O ti në nështrosh ati, e kuptoj. Ere dytë ka qenë po prap, me fjalë jam larguar nga shpia, kam më shturur me fjalë... Jësë është më turur. Ka parë telefonin tim në një rast dhe unë mundet kemë bërë gabimet e mija, për i kam bërë sepse më kam munguar bashkëshorti tim, nuk e mohoj. Ka parë telefonin, në momentin më ka gjujt bashkëshorti, bile më ka thyrë dhe dhemin, jam largu prap nga ty, kam netur në të gratë të dhënuar në Elbasan. A, ke ditë në një shëshat? Për tre ditë. Po? I dhamë më dorën njëri tjetrit, ajde më për ishtë të fëmive do pajtojemi, por ere fundit është kjo, që unë jam larguar për punën e vjerë e tim. Atere, falë pranvera që të themë. Në qovë se do kishe mundësi ekonomike për të paguar një avokat, do të kishe bërë zgjidhjen e martesës më përpara, se sa të ndodhte incidenti i fundit me vjerin? Në qovë se... Unë jo në qofë se, unë du që fëmit t'jenë kraun t'im, sepse si që kam rritu për 11 vite, nuk dua që ata të shkëputen nga unë. Edhe njëherë, pra vera. Po, dhe e kësha pagua. Dhe do më të në qofë se do kisha mundësi ekonomike, është një penges, edhe kjo se kemi fjallën për pa fund gra në Shqipëri, sepse do më të në shumë herë, pengohen se s'kanë mundësi që të pagua e avokat. E qartë. Këtë probleme kemi ngritur në mjaft studio televizive edhe akoma s'ka marrë zgjidhje, qofse në Tiranë ka disa avokat që paguan shteti, më thënë që siguron një këshillim ligjor falas, në porrethe nuk ka. Edhe në qofse ka shoqata në Tiranë, që merre me të drejtat e grave, të dhunuara, atje në fshati ku jeton të zonja nuk ka, apo në qëndrën e rrethit në Librazhd, nuk ka. Kështu që është një problem madhor i cili i takon zonjave deputete, ministrisë mirëqenie sociale, ministrisë drejtësisë,
i takon bashkive të rrethëve që kanë asistente sociale, kanë, si thua, juriste në bashkitë e tyre, kanë fonda të veçanta. Kështu që ky problem i avokatëve, të cilët sigurojnë ndihmë juridike për të bërë një proces divorci, duhet të jetë një problem madhor për momentin. Sepse shumë gra të dhënuara, shumë vajza të dhënuara, shumë herë nuk i bëjnë veprimet juridike sepse s'kanë mundësi të paguajnë. E qartë. Pranvera pa punë në një fshat e tjerë nuk ka pat mundësi që të paguajë një avokat që jo thjesht do të bënte zgjidhjen e martesës, por njëkohësisht do të orientonte, do ta mësonte që dhe çfarë veprimesh të tjera do të bënte, në mënyrë që sot pranvera të mos ishte vetëm, por të ishte me fëmijët e vet, me një vendim gjyqi të zgjidhjes martesës, dhe të ishte ndoshta dhe mbështetur dhe nga bashkia, qoftë librazhit apo diku tjetër, për të hyrë në një banesë me një qira pak më të lirë se të tjerat, edhe të mund të vazhdonte jetën normalisht dhe fëmijët në vend që t'i mungonte thjesht babai, siç u ka munguar për 10-11 vite, të mos ju mungoj dhe nëna, siç është aktualisht situata që tre fëmijët jetojnë me gjyshen dhe gjyshen, kur të dy prindrit, njëri është në Saran, tjetri në Librazh, etj. Etj. Pra, si thuash, problemet e familjes ka një moment që janë bërë shumë të prehta në Shqipëri, sepse nuk e mendonin njerëzit që ai model i më pashëm dhe ndryrimi i kushteve tani, solli një krejt marrëdhënie të reja midis në çift, në familje, me njerëzit e burrit, me njerëzit e gruas e tjerë e tjerë. Do të thënë në këtë mes, nuk kemi pse t'i lëm qytetarët, si thua, në hall kaq të madh pa ju afruar ndihmën e duhur. Kështu që ndoshta është një thirrje edhe për gjithë shtetin, ligjvënësit e tjerë, që çfarë mund të bëjnë pikurisht me kategorinë e grave dhe vajzave, të cilat jo thjesht janë të ndhënuara, por nuk kanë mundësitë ekonomike për ta zgjidhin problemin sipas ligjit dhe që të jetë me pak pasoja, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijë. Zemra Vera, je mirë sepse të shikoj që jo, nuk ndihesh mirë. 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 Ne në fakt drejt fundit po shkojmë dhe pak minuta na kanë ngelur në dispozicion, por unë do bëj të pamundurën që të lidhem me ditën e sotme me vjerrin tuaj. Në momentin që ti u largove nga ajo shtëpi në datën 20 tetor, ti shkove tek familjarët e tu. Me kë fole? A ke treguar dikujt, nënës ndoshta, apo ke pasur të vështirë të flisje edhe me nënën tënde? Nuk kam folur as me njëri, thjesht ka qenë një dramë për mua që nuk e imagjinoj kurrë. Nuk e presja kurrë në atë familje. E ke menduar pranvera që sot ti po e bën mediatike dhe të gjithë do e marrin vesh? Po, normal. E ke menduar që nëna, babai sot mund të dëgjojnë rrëfimin e vajzës së tyre? Jo se nëna e babai, po dhe vëllezërit e mi do e marrin vesh. Të vërtetën, sepse një nën nuk mund të lojë tre yje, tre zogjë, e të largohet nga shtëpia. I ke takuar apo asnjëherë nga momenti që e larguar nga shtëpia? Një kisha dy javë që ishte larguar, i takova një herë mbas dy javësh që u largova. Tani jo. Tani jo më. Pra, bile... brenda muajit tetor i ke takuar, fillim nëntor i bie, diçka e tillë. Diku nga data 10, mos gaboj. 10 nëntor. Po. I takove dhe nuk i ke takuar më. Jo, i bleva kletet të treve. Se më kishte thënë ditë lindjen datë 25 nëntor. Mora një tort. Vajta për t'i takuar. Sa e morën vesh që unë arrita në shkollë, erdhi vjera, i morën eri me makinë dhe i ku lartë. Se kush i tha, se kush ashtu nuk e di. Dhe nuk i kam takur, asë nuk kam fol me fëmijët. Si nuk e bërë një denoncim për të shkuar ti marrësh fëmijët? Apo ndoshta ti për momenti nuk e kushte ku ti mbash? Për momenti... Se mund t'jetë dhe kjo zonja Nexhi? Jo, po, unë doja të thoj një gjë tjetër. Po, patjetër. Deta, në qofse nuk e kuptoj, domethënë që kur do thyhet kjo barrierë midis fëmijëve dhe prindërve. Unë e quaj të arsyeshme, shumë herë më të logjikshme, shumë herë si thua më efektive, që biseda e parë do të ishte e juaja me nënën tuaj, do ishte me vëllezrit tuaj, do ishte me babain. Domethënë pse ne hezitojmë të fshihemi opinionit qëndrimeve të njerëzve më të afër të shtëpisë.
ndoshta do të ndjehesh e gjykuar nga ta. Po, po. Ndoshta do të bëhesh me faj, unë e di shumë mirë. Ndoshta dhe ju prish jetën komfortabël atyre, sepse nuk duan që të shohin fëmijët me probleme. Por ama, në kjo është një luftë sash psikologjike, sash shpirtërore, pasaj janë ato procedurat ligjore. A nuk do t'jesh të më mirë për cilën do grua, për çdo lloj nëne, çdo lloj vajze që të ketë në situata të tilla, të ketë në krah vlezër, motra, nënën, babain. Pra, ne duhet të fusim një mentalitet i ri, një edukim tjetër në familjet tona, që gjërat duhet t'i ndajmë me njerëzit që kemi më të shtrenjtë. Ne ata nuk i kemi thjesht për bërë festa, për të bërë ditëlindje, po i kemi dhe kur të kemi hallë, sepse ata ndoshta ta dinë më mirë gjuhën e shpirtit tënd se sa një tjetër i huaj, edhe avokat jetë, sepse të njeh në thelb, të njeh personalitetin, cilat janë anët e forta, anët e dobta tua, dhe ndoshta ndihma shumë herë më efektive. Po ta kishe diskutuar që nga qeshori kur e peqe nuk funksiononte diçka, në shtator, tetor, ndoshta do kishe shmangur shumë gjëra, do të kishe thënë, të lutem, ndoshta këtu s'kemi bën tamam, po hajde me gjithë mua, do të ndihmoj unë si nën, do të ndihmoj unë si baba, si vëlla, hajde si stomo unë në këtë shtëpi, merri dhe ata, bëj një denoncim, qose s'rri atje, do të jemi në shtëpi me qëra diku tjetër, se janë këto mundësira sot. Pra, unë mendoj që duhet të shohë diçka në marrëdhëniet brenda familjes, sepse çdo ditë na dalin familje me një eksplozion të pa menduar. Pse? Sepse nuk i diskutojnë gjërat. Falë pranvera, po... Jo, të drejtë ke. E dashur pranvera, ti sot... Po, të ndërpreva, të kërkoj ndjes, po? Nuk mund të thoja prindërve të mi, sepse babin e kam shumë paqef. Ajo është bërë 3-4 era për im nga zemra, dhe i binte në qik. E rëndë kjo situatë. Çdo lloj gjëje, të gjithë kanë problemet e veta nëpër familje. Por gjërat personale të secilit, foleja e parë ku diskutohen duhet të jetë familja. Qofse nuk e ke këtë gjë me burrin, e shikon që nuk e ke të shpirtit tënd, ka filluar një hendek, po distancohet, po largohet, po largohet, po largohet. Por juve njeriu më i shtrenjtë do të ishte nëna, babai, vlezrit, në qëse ke motër, nuk e di e tjerë. E pa, atër do ishin dhe vlezrit. Ato paka shumë jam në moshtë afurt me ju, mund të kuptojnë shumë herë më mirë. Unë jam e vogla, atër janë më të më dhejnë. Po, aq më mirë. Aq më mirë, kur vlezrit janë më të më dhejnë dhe mund të kesh ndihmën e tyre. Ti sot jeton në një qytet të Shqipërisë, normalisht je larguar, ke marrë një dhomës me qëra dhe jeton e vetme. Kërkon që ti marrësh fëmijët, ose çfarë ke menduar ti për jetën tënde tashmë në të tillë situatë që ndodhesh? Vjeri ka tentuar të abuzoj, t'je larguar, të shkatruar familja, dhe i drejtohesh gjukatës për të kërkuar divorcin, që të marrësh kujdestarinë e fëmijëve. Çfar kërkon ti që ta kuptojmë dhe ne qartë? O, Deta, puna ime është që unë të bashkohem me fëmijët e mi. Ti kërkon fëmijët e tu? Si që kam luftuar për 11 vite, që i kam rritur me mishë, me shpirt, me vuajtje, ashtu të jem për gjithmonë për fëmijët e mi. Sa vjetë që janë fëmijët? Të tre djemi ke, me jetë të tikësh. Të tre djemi, falim derit. I madhi e 10. 10 vjetë. I dytë janë 9, i voglë e 6. Ja fëmit e vegjën. Nuk mund kujdeset një 9 tjetër për fëmit e mi. Sa që kujdesa mund. Dua që fëmit e mi të jenë në kratë e mi. Si reaguan kur i takove për 2 javë pasi u largove nga shpia? I dytë dhe i voglë... Janë shumë, shumë, nuk e di, me zi prisnin. Që të takonin? Normal, o. Se është në... Një madhi ka marë gjithë historit, ka kuptur gjithë, qarë është bërë në familje. E kjo është një traumë për... Dhe i kam shumë e... Për babaj ka ardhur? Ka qënë. Ka qënë, vjenë në rritë 2-3 ditë, lërgohet... Dhe i këm prapë me i marë? Po, dhe i këm prapë. Dhe i vazhdojmë punën? Po. Jo se po meret me situatën që ti i lërgohet nga shtëpia... A i kalën, në fëmijët i kalën dorët mamë në të nënës vetë. Dhe i bëjë thirje, sa i mos njerë dhe shikohet. Dhe ku përshkën fotot që ti i ke, si që e të bashkëshorti? Besmir. Besmir. Besmir Aliu. Po, i bëjë thirje Besmirit, po. I bëjë thirje që... Në qovë se unë i marë fëmijët, jo në qovë se i marë, po i bëjë thirje që më lërë fëmijët i marë, kujdesëm për fëmijët, si që jam kujdesur, dhe nuk je i ndaluar asë njërë.
do t'i sjell vetë, me duart e mia në Neymar, vetëm nga fëmijët mos mendoj. Po Zanexhi, sepse ndërkohë do bëjmi gati që të lidhemi edhe me Selimin, me Vjerrin, atë që denoncoi Nusja, sepse po, do t'ja dërgoj vetë Neymar. Jo, s'kep si t'ja dërgosh ti, se vetëm nga fëmijët mos të ndaj. Po Zanexhi. Po ta shikosh pranverën, i ka mbushur të dyja faqet, i ka plot me lot. E vërtet. Dhe kjo, domethënë, si thua, përgjërohet edhe një herë për fëmijët. Ndërkohë që akoma nuk është e sigurt që është e drejta e saj ligjore e sankcionuar me kodin e familjes, me kodin civil, procedurë civile të tjera, që ai jep të drejtin që kjo të bëj zgjidhjen e martesës në gjykatë, me gjithë se Besmiri nuk e bën ujë në zjarr për këtë punë, atëherë duhet pranvera të fillojë të bëjë gjyqin në Librazh ku e kanë, domethënë. Në Elbasan. Në Elbasan, po, atje është gjykata e atë. Në mënyrë që të bëj zgjidhjen e martesës dhe të përcaktohet edhe regjimi prindëror. Jam e sigur që i takon e drejta, do më thonë, kjo do të aprovoj në përmjet avokatit mbrojtës që ti marri të tre fëmijë, të kujdeset për ta, dhe Besmiri, bashorti, të paguaj detyrimin ushqimor për tre fëmijët, gjithë shka do regulohet me një vendim gjyqësor të formës së prerë, kështu që pranvera akoma thot i premton ati që do t'ja qoj, ndërkohë që ati takon, është detyrim moral, detyrim ligjor, që të kujdeset për ata tre fëmijë, edhe mbasi të zgjidhet martesa midis pranverës dhe Besmirit. Kështu që pranvera duhet të kesh besim që dhe gjykata e Elbasanit do të jetë, si thua, do të respektoj ligjin. Fëmijët janë të mitur, natyrisht do të shikohen të gjitha provat, po jam shumë e sigurt që fëmijët gjykata do t'i japi ty dhe ti do kujdesesh që ti rritësh ata natyrisht dhe me kontributin e ish bashortit në momentin që do të zgjidhet martesa. E qartë, duhet ta kesh këtë besim. Ndërkohë Zujani, që do bëjmë gati që të marrim në telefon pikërisht Selim Alliun, që është vjeri i pranverës, me shpresën që ai do na japi telefonin dhe mund të na përgjigjet në këtë transmetim live për t'i bërë disa pyetje, pasi është e rëndë ajo që rrëfeu sot 31 vjeçaria. Ndërkohë regjia të më ndihmoj me Zilen, ta kemi në transmetim, ta dëgjoj. Momenti kur ne e marrim telefon zotin Selim Alliu, me shpresën gjithnjë që ai do të na dëgjojë. Është e rëndësishme të kemi edhe zërin e tij në këtë emision. Emri i tij është përmendur nga Nusja, ai është akuzuar pikërisht nga pranvera, nga 31 vjeçaria, se vjeri saj me emrin Selim Alliu ka tentuar 3 herë të abuzoj seksualisht me pranverën 31 vjeçaren që është nusja e djalit. Është e rëndë mënyrën se si ajo e rrëfeu atë komunikim, momenti që vjeri e kishte futur në një banesë të pabanuar. Të gjitha detajet që kjo 31 vjeçare rrëfeu mes ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë ishin vërtet tronditëse. Ndërkohë regjia më japi një sinjal nëse e kam. Ndërkohë mund t'i bijem numrit të telefonit dhe ta kemi zotin Selim Alliu në një lidhje telefonike. Bëjmë gati Zonjan Exhi, momenti që zënë me një tjetër telefonat. Është i zënë. Është i zënë në këtë momente. Ndërkohë që mund ta tentojmë, sërish, ndoshta është duke na ndjekur live, është duke na marr, nuk e dim çfarë po ndodh. Nuk e dim se si do reagoj momentin që ne do t'i prezantohemi. Natyrisht që ai do e mohoj, se unë e di. Po në kështu veprohet zakonisht. Por normalisht do e mohoj, nëse ai do e pohoj, do ishte akoma më skandal. Prandaj edhe nëse ju ja kishit thënë këtë gjë edhe Kunatës edhe Vjerrës që në momentin që ndodhi, natyrisht ai nuk do guxonte dot të si thua, jo thjesht ta mohoj, po ndoshta ndonjëherë dhe hidhen dhe në sulm ndaj palës që i akuzon. Kështu që prandaj dhe duhen bërë gjërat me disa, si thosh. E kemi, përshëndetje, me zotin Selim flas? Po. Zoti Selim, më fal që të shqetësoj, un jam Odeta Dume, një gazetare nga emisioni Pa Gjurmë, këtu në Report TV. Në këtë moment në emision un kam nusën e djalit tuaj, pranvera Alliu në studio, e cila ju ka akuzuar se ju keni tentuar të abuzoni seksualisht me të. Ajo nuk e ka qonë, aty në vinë, në maj, aty. Zoti Selim. Përdo. Por ka një denoncim në polici? Po, qka e me kemë me psikologe, me të prejshë dhe me atje, për dënë e përse në e të rohëgje se e kishe fri. U se ka përje kur farë me dojë. Unë ata nuk o folë farë me ato. Por ju mendoni se një 31 vjeçare nëna e
tre fëmijëve të vinë një media dhe të trillojnë një histori? Po të e aja punë, aja 45 mesaje, aja difonë gjyqi. Po qëfar ka ndodhur me steje dhe nusës e djalit, pranë verës? Po aja nuk ka i kërset vetme, e i lafëm i drugët, i ka lafëm i drugët, fëmi pa i majnë na. Si, ajo është larguar nga shtëpia pa arsye? Pa arsye, pa, nuk shkodhën dhe burën, a mirë të legët, i të qëras të burën, i të dirë, hajë, pesë, jepë jepë fëmi dëshmitarë. Aja të kërkallit, gjetë një punë ka borën. Por pranvera po kërkonë në të studio të marri fëmijët dhe ju nuk ja lejoni? Po që të marë fëmijët e fëmijët i la rrugët e otë i gjetë. Por sepse ajo ka një tjetër motiv dhe një arsye që e tregon në këtë studio, se është larguar sepse ju, zotri, zoti Selim, keni tentuar tre herë me nusën tuaj. Asi herë, në shkojmë atje në të gjamië, dhe bërë atje asi herë. Po, mo. Sepse është e rëndë. Po, tjetër. është e rëndë të paktën, këtë që po ju komunikoj ju, nuk ju tronditë ju kjo gjë që unë po ju the në këtë momente, se unë jam shokuar. Asi herë, faje. Ju nuk të ronditeni kur dëgjoni nusën e djalit që ju thot keni abuzuar, keni tentuar të abuzoni me mua? Ashtë nuk ka thonë të gjithë dhe gjohë, ku i ka, ka 33 vetë në mesaj, ka për telefoni mesaj, në shumë ka të bojë, a e i kërë. Qa janë ato mesajë, për qëfar e ka, për qëfar mesajë që keni fjallën? A e ka mesajët burës, për i kemi këtu në, janë 35. Pa nuk është qështë... Jo, nuk po flasim, nuk po flasim për këtë, ne po flasim pikërish për marrëdhënien tuaj me pranverën. Do më thënë, ajo ju ka denoncuar juve. Për të... Jo. Shkoj ku doja, jo, si hem... Si ku të shkoj ku do, ajo ka fëmijët aty. I ka fëmijët, po fëmijët i në rrëve, ka 4-3 mujë e gjysë. Zoti Selim, të lutem, ndoshta ju keni të drejtë, unë bojë bëj pyetje për të patur dhe zërin tuaj, për të mësuar këtë të vërtet, por ndërko kam pranverë për balë e cila vetëm loton për fëmijët dhe për atë histori që rëtheu. E dashu pranvera, Zoti Selim, jo, pranvera, ti di shka për ti thënë sa i e mohon. Ajo, unë e di shumë mirë që a i dhe e mohoj gjdo gjë, unë që jam largur për punën e djarit tim. Nuk jam larguar se i kam lonë fëmijët në 4 anët e rrugëve. Ati i të vitë turpë që e më honë të drejtën e fëmijëve të mi. Kaq? A jo i ka lonë fëmijët rrugëve, ja, a do të qëtë që... Unë nuk i lonë fëmijët rrugëve, se kam ardhë dy herë të takoj fëmijët e shkolla dhe nuk më kemi lonë juve. Turpë t'ju vitë për fëmijët e mi. I lafë më me basanë e rriku me dilove, një të ke këtë qërë. Se u largove, më t'ja pësh arsujem se u largove. Kemi... A e të fëmijë që i thonë? Dhe gjova disa zëra fëmijë është aty, afer. A, që një më... E mësojnë ata, e mësojnë ata. Jo, nuk duaj që fëmijë të dëgjojnë, Zoti Selim. E dërgojmë i të kujdeshëm. Nuk duaj që bisedën telefonike që po shvruen bashkë, ta dëgjojnë dhe fëmijët. A të me këtë bashkru, një po e mësojnë, në fëmijë, një këtu jo, një ku shkru gjitha. Po, zinjan e gjithë. Atë gjë që po boni juve, duke sepse na i kapi veshin një fjalë që tha djali i pranverës. Këto gjëra i tregoj një situatë, këto gjëra tregoj një situatë të të mërshme brënda familjes tuaj. Edhe njerë, ju jeni një buri vjetër, ju lutem, jeni një buri vjetër, në qovë se nuk ishte të vërtet... Pledja, më mirë të ndonë në gëllit e telefonë. O, Zoti Selim, po të lutem tani, mund të dalësh në një dhomë tjetër, sepse nuk është etike që fëmijët e mitur, 9 vjeç është djali mat, të dëgjoj këtë bisedë telefonike. Ja, po dalëm, dalëm. Dhe ne të dëgjojmë zërin e djalit, me fjalët që a i thotë. Ata nuk e duze, ata i kalon e basona... Por nuk e dini ju atë gjë, po lere, qëfar janë këto, si mundet ju të furmëzoni fëmijët kundër nënës të tyre. Ata tre fëmijë kanë pranverë nënë dhe kanë djalin tuaj baba, në vënd që tjeni aty për të reguluar. Ja më dëgjo pak, në vënd që tjeni aty se jeni buri gjysh, në vënd që tjeni aty për të reguluar marrëdhënien e fëmijëve, nipave të tu me nënën e tyre, ju i keni shtirë, hedh benzin, zjarë, ju po mësoni fëmijët e vegjër, ma dëgjo pak të lutë. Po qëfar gjyshi je që mëson fëmijët i thonë me atë fjallon në nëzvet, qëfar gjyshi je,
Si mundet jetojnë një ambient të tillë? Si mundet të rritet në fëmijë të devotshëm? Ai djalë që ti mëson sot, e di si do bëhet një ditë. Ai bëhet hakmarrës, ai bëhet dhunues, ai bëhet dhunues i nënës vet, i babait vet, i juaj dhe ju mund t'ju dhunoj. Ai dhunon shokët në shkollë, ai më dhunoi gruan një ditë. Zoti Selim, çfarë mendoni ju? Çfarë mendoni ju që fëmijët duhet t'i japni pranverës? Do i rrisni ju? Pa nuk varet nga gjykata. Jo, çfarë mendon ai? Ka një gjykatë që vendos, pse do vendosi ai për tre fëmijët e pranverës dhe të djalit vet. Po nuk e vendos ai, Odeta. Unë uroj të na kesh ndjekur live, nëse nuk na ke ndjekur, të këshilloj ta ndjekësh emisionin sepse një denoncim të fortë ka bër pranvera nusja e djalit tuaj pikërisht ndaj jush. Unë jam 65 vjetë, mos kemë asë i fëmijë, po të kemë vënë e dorën asaj. Në qovë se ka shpifur nusja, shko denoncoje për shpifje. Në qovë se nuk është vërtet kjo histori, shko denoncoje atëre. Dhe do t'jenë organet e hetimit, edhe pas e prokuroria, gjykata, që do vendosë nëse e drejta është në anën e nusës djalit, apo në anën tuaj. Ju respektojnë për çfarë thoni. E vërtet, respektojnë. Zoti Selim, unë të falenderoj që hape telefoni dhe të pata në të lidhje telefonike, ndërkohë që emisioni jonë do jepet ritransmetim të shtunën, pra si njëtë gjithë të shtunë ora 21, japim ritransmetim për mbledhjen javore, por do ta kesh pas një ore edhe në kanalin tonë në YouTube. Mund të ndjekësh të plotë emisionin dhe të kuptosh se çfarë ka ndodhur dhe kush ka qenë denoncimi i pranverës nusës së djalit. Të falenderoj, sepse po shkojmë drejt fundit. E mbyllim një fjali me ju. Po, situata atje është më shumë dhe sa tha pranvera. Po, ju e dëgjuat dhe unë së bashku. E dëgjuam shumë mirë tani, do më thënë, si tu ashtë, ata kam patur dyshimet e veta për pranverën, do më thënë një histori që është rrukullusur dhe ajsi ajorteku që shto vitet dhe shto problemet, shto hamëndjet, shto situash para gjykimet e tjerë, do më thënë ka qenë shumë konfliktuale. Gjithë shka duhet besuar ligjit. Dhe, më falë që të më dëpreva fjallë, dhe faj kanë shumë psikologet e prenjasit, që e mojnë gjdo gjë sepse ato e din të vërtetë. Do flasim edhe pas kujtave, sepse edhe një minut duhet ambyllë. Po, kështu që kjo histori nuk është kaq e thjeshtë sa u duk në fillim fare, sepse çdo palë ka pretendimet e veta, kështu që prandaj dhe njerëzit shumë gjëra i lënë, si thua, të zvarritë, ndërkohë që duke bërë zgjidhjen e martesës në kohë, duke u shkëputur etj, nuk do hynin në kaq shumë konflikte, kaq shumë probleme. Mua më vjen shumë keq për atë që të ka ndodhur, uroj që të zidhet dhe ti tarish të marrësh fëmijët, ti ka ardhur të kërkosh edhe ndihmën e emisionit pa gjumë, prandaj more guximin dhe ta bësh publike. Do flasim dhe pas kujtave. Të falenderoj. Faleminderit dhe juve. Kemi ardhur në fund të dashumiqe edhe për këtë mesditë, mbyllim këtë mesditë me këtë histori të trisht të pranverës për të ritakuar sërish bashkë nesër, mos haroni live ora 15:30 këtu në Report TV.